Jo të gjithë fermierët kanë marrë naftë falas këtë vit. Edhe pse qeveria shtoi mbështetjen për ta nga 950 milion lek në 1.4 miliard lek këtë vit, një treta e tyre e kanë bler vetë karburantin për punimin e tokës e makineri bujqësore. Deri tani, kanë marrë naftën falas, jo pa akcizë, po pa lek fare, 2/3 e personave që kanë aplikuar. Skema e naftës nuk ka qenë skem me limit fitusish. Skema e naftës ka qenë e hapur. E pse duhet mbeten këta kur ne pas kemi para? Sulmi i Braçës ishte i drejt për drejt për ministrin e financave Delina Ibrahimaj, e cila prezantoi buxhetin e vitit ardhshëm në Komisionin e Ekonomisë. Sa kohë që ka para, unë nuk kam mirë kuptim për skemën e naftës. Mbështetja e fermerëve me naftë falas ka qenë problematike ndër vite, për shkak të burokracive dhe nevojës për të pajisur me nipt. Por këtë vit problemet më të mëdha i ka shkaktuar çmimi i lartë i naftës. Janë rreth 65.000 fermerë që kanë marrë niptin deri më tani, nga të cilët kanë marrë naftë falas 27.000 të tillë.